Jeni drejt për drejt me Top Albania Radio dhe ekranin Top Channel është Wake Up, zonja e zotrin. Ndërkohë, kur bëhesh prind, marrëdhëniet në çift nuk janë më spontane, por të planifikuara, bëjnë me dije artikuj të ndryshëm, sepse është një periudhë e kohës kur fëmijët rriten, kuptojnë dhe në çiftet ai intimiteti i nevojshëm, i kërkuar, i dëshiruar bëhet i vështirë shpeshherë. Ne do të flasim lëkundet. Lëkundet. Po ka zgjidhje. Shpresojmë do t'ju ofrojmë disa prej tyre. Zonja Ariana Muçaj, psikologe, është në studio me ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se ke ardhur. Dhe Gentian Zenelaj, mik i këtij programi, aktor, prezantues. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të kemi gjithashtu. Kur Genti është serioz, nuk e shpa fare. Ne përballoj dot. Jo, nuk do të jetë. Ju përqeshur më shumë. Ju, nëse mund t'ju drejtohem me ju, jeni në një situatë të tillë. Me fëmijë të vegjël në shtëpi. Jo, nuk është asgjë, është një i vogël dhe një i madh. Më i madh, po. Pra nuk i shpëton dot në asnjë formë, sepse kur janë të vegjël e menaxhon, pastaj kur fillojnë dhe rriten, fillojnë kuptojnë, edhe vëmendja që kanë ato, sidomos nga muhabetet e shtëpisë, është habitshme. Pra ti mundi thuash 60 herë fikë PlayStationin, ai s'të dëgjon, sapo fillon bën muhabet e shtëpie, vesh aty hapen radar. Nuk e di pse e kanë këtë, por nuk është kollaj, nuk është kollaj, është vështirë. Ariana, në nëse fact, mund të të pyesim, ka shumë prindër që bëjnë gjeste dashurie, shprehen, japin puthje për shafime, sa e shëndetshme është kjo për fëmijët? Për të vazhduar pak atë që Genti tha, që janë të vëmendshëm, fëmijët janë gjatë gjithë kohës, shisat e tyre janë në zhvillim dhe prandaj janë aq shumë të vëmendshëm në çdo lëvizje që prindrit bëjnë, në çdo veprim dhe mënyrë se si sillemi, qoftë edhe kur nxehemi me njëri tjetrin, por qoftë edhe kur prindrit buzëqeshin, kur shkëmbejnë ato për qafimet e tyre. Unë do të thosha që kjo është e shëndetshme, sidomos në hapat e parë të zhvillimit të fëmijës, sepse fëmia ka nevojë për një ambient të ngrohtë. Një ambient ku ai ndjen dashurinë e ambientit në cilin ai është duke u rritur, që ky ambient i përket pikërisht familjes që janë të dy prindrit, dhe nëse prindrit nuk e ekspozojnë, nuk e përcjellin atë dashuri, fëmia do të fillojë të ndihet i pasigurt. Ne duam që një fëmijë të rritet i sigurt në ambientin në cilin ai zhvillohet. Dhe besoj që kjo është gjëja më e mirë që prindrit e rinj bëjnë sot në ditët e sotme, duke i krahasuar pak me prindrit tan, dhe varet edhe nga modeli prindërimit që ne zgjedhim të bëjmë, që është shumë e rëndësishme. Prindrit tan kanë qenë prindër autoritar, një prindër autoritar vendos frikën midis marrëdhënies që ndërton me fëmijën dhe ai nuk ekziston fjala për shembull më thuaj çfarë ti mendon, por bëj këtë që të them unë. Ndërkohë që sot prindi dëgjon çfarë ka fëmia për thënë dhe nëse fëmia e merr si model nga prindi, patjetër që do përqafoj vllain ose motrën më të vogël dhe jo si në kohën tonë që po thuajse gjatë gjithë kohës kishim ato sherrë zënka tona që nga njëra anë bëjnë mirë se na zhvillojnë, por nga njëra anë i shqetësonte prindrit në maksimum sepse mendonte që vetëm fëmijët e tyre ziheshin, grindeshin, ndërkohë që po të shikoje prindrit shumë pak herë buzëqeshin me njëri tjetrin dhe në ato pak çaste që buzëqeshin me njëri tjetrin kanë qenë vetëm momentet kur kishte një gzim familjar ose kur kishte ndodhur për vitëri ose në festa ose kur shkonim tek të afër. Pra ka një dalim shumë të madh do thosha nga dje me mënyrën se si prindërohet dhe me ditët e sotme. Gjend, po këtë pyetjen fantastiko shkencore, babi dhe mami, si kemi ardhur, si jemi krijuar, ta kanë bër? Ne kemi një sken pothuajse, nuk po them përditshme, shumë të shpesh që unë e quaj puthja e ascensorit. Pra kur ne po zbresim për të shpërndarë në punë mëngjes, ne kemi një puthje siç e ka. Jemi gjithë në ascensor. Jemi gjithë në ascensor dhe unë dëgjoj dy batuta. E para është e djalit homo ju të dy. Ai që është më i rritur. Më i rritur dhe është e vogla që thot je. Dhe përveç faktit që duan ka përcyer xhelozia që kanë fëmijët që babi është i imi, mami është e imja. Dhe nganjëherë paktën me vajzën me cilën kam se tani me djalin nuk është kollaj të komunikosh, ka moshën e tillë, sigurisht do kaloj. Me vajzën mundon të them që është dashuria e ne të dyve që ke lindur ti. Dhe ajo fillon pyetjen tjetër, po mos kisha lindur unë, kush do linte? Po do linte një fëmijë tjetër. Pra fillon dhe hapet një seri pyetjesh, që kërkon një seri përgjigjesh. Ti fitove lotarinë të kishën bërë. Por që të dolën miratua viza. Sigurisht nuk është si në kohën tonë, sepse sot puthja është në televizor kudo, puthja është në rrugë kudo, puthja është shpreha në kukulla, shpreha dashurisë është kudo. Ideja është e tillë që sot intimiteti nuk është vetëm në raportin burr-grua, pra, po flas edhe në raportin një bisede shtëpie, të cilën nuk duhet ta dëgjojnë fëmijët, qoftë edhe ke menaxhimi parave apo investime që apo probleme, pra, ndoshta me fëmijët. Ajo që thash është për habin ton, në atë moment veshët e tyre bën pipza.
dëgjojnë çdo gjë dhe vizhon se ka thonë, a jemi të varfër ne? Zonjë që po diskutojmë shumë shpenzime, duhet bler kjo, çu babi jemi të varfër ne apo jemi të pasur? Ibe babi vazhdo, bëj atë që po bëj. Gjendi në kategori një video të vogël që doja ta ndaje në një moment me ju tani, është shumë e shkurtër këtu, po është e historisë shumë çifteve, e shprehur në një çift të vetëm, nëse mund ta shohim. Pra është një çift ku ajo po ndan një moment pasionant me të shoqin aty dhe shfaqet kur fëmia afrohet, ajo bën sikur është një lepurush, edhe sikur po luante. Edhe bashkëshorti është shkryr duke qenë. Ne kemi pasur parcaleta legjendare që vinin kalamani në gjumë dhe po fle zemra babit, po fle dhe du bu gati. Pse babi ku të shkon? Do barcaleta kanë qenë që në vitet 80, kupton, pra është, ja, nuk është kollaj. Mundohemi të sajojmë kështu weekende romantike me njëri tjetrin, po fat i madh ata që kanë prindrit gjallë dhe të fortë, të cilët mund t'i suportojnë duke mbajtur fëmijët, sepse nuk është kollaj. Mundohemi të sajojmë në vajtjen kinema të dy, po prapë është meraku ku ti lësh, e kupton, pra për çiftet me fëmijë nuk është kollaj, nuk është as pak e lehtë. Po, asnjëherë s'është kollaj, dhe kjo jeta moderne me gjithë kërkesat e saj, orare të shmendura shpeshherë ndikojnë negativisht tek koha që duhet kaluar. Po sa e rëndësishme është, doktoresh, nëse mund ta nënvizojmë këtë, qoftë intimiteti fizik, po qoftë edhe kalimi i kohës së një çifti bash, kur fëmijët, duam apo s'duam, si thosh, në këtë hyn si një kosto në kohë, në vëmendje etj. Çka, kur hym në një marrëdhënie gjithmonë hym dy veta. Pra nuk hym me mendimin që patjetër duhet të jetë fëmia i tretë aty në mes. Dëshira për të pasur një fëmijë vjen për efekt të marrëdhënies që të dy partnerët gëzojnë me njëri tjetrin. Dhe intimiteti në vetvete nuk është vetëm marrëdhënia seksuale, por është edhe të ndash mendimet, ndjenjat e përbashkëta me njëri tjetrin, dhe ti shikon që aty ke shumë gjëra që të lidhin me partnerin, dhe vjen pasaj momenti që ti vendos për të sjellë në jetë një fëmijë. Pra, momentet e bukura ti mund t'i gjesh në çdo moment. Problemi është si ti administrosh ato. Edhe te video që ju shfaqet, vërtet ne kemi nevojë për hapësirën tonë, por mos harroni që ne tashmë mundemi dhe kemi mundësim për të bërë atë që duam të bëjmë. Çiftet e reja sot kanë më shumë mundësi se sa prindrit tanë dje. Nëse sot fëmijët kanë një dhomë të tyre personale, ku ti e mëson me privatësinë e ti, me hapësirën e vet, ku ti i jep më shumë hapësirë dhe i thuaj që ti mund të bësh çfarë të duash këtu, pra kjo është ajo, ti e mëson me hapësirë fëmijën. Prindrit tanë nuk e kanë pas të hapësirë. Kanë qenë më të izoluar në këtë pikpamje, prandaj dhe marrëdhënia e tyre ka qenë më e ngurtësuar. Prandaj janë ato bërsaletat që ku po shkoni. Pra, të gjitha këto tregojnë se si ka ndryshuar edhe marrëdhënia midis çiftit dhe roleve që ne marrim. Ne zgjidhim të marrim role në jetë, të jemi partner dhe të marrim rolet e prindit. Dhe në momentin që marrim rolin e prindit, ne i japim hapësirë dhe fëmijës, po edhe vetes tonë në çift, në marrëdhënie në çift. Është shumë e rëndësishme, për shembull, hapat e parë kur zgjidhim partnerin, ne shikojmë zakonisht nga gjinia maskullore është pamja e jashme, do me thënë ajo që fizike që duket, ndërkohë që gjinia femrore kërkon ngrohtësim, besimin, besnikërinë. Pra shikojmë disa element për të hyrë në marrëdhënie midis partnerëve. Është pak më afat gjatë. Është pak më afat, po patjetër, patjetër. Ja, duke marrë potencialin për të qenë prind, për të qenë një bashkëshort, për të qenë. Po, po. Duke marrë spunto nga kjo puthja e ascensorit, ka fëmijë të cilët kur prindrit shkëmbejnë një puthje, fillojnë edhe qajn, bëjnë këto shenjat i pse. Çfarë tregon kjo për fëmijët? Shiko, tani nuk duhet të prek autorët se do thoni na fute shumë thellë në pjesën psikologjike. Po Freudi thot një gjë shumë të bukur tek pjesa ku thotë që ne dashurohemi me pjesën e kundërt të tonën. Pra, vajza është gjithmonë e dashuruar me babain, djali është gjithmonë i dashuruar me nënën. Dhe mendon që ai është terreni i saj dhe ti e posedon atë terren. Në momentin që babai bën një veprim kundrejt nënës, menjëherë vjen ai reagimi i dukshëm nga fëmia. Një lloj xhelozie. Një lloj xhelozie që është e dukshme, por që na bën mirë sepse kur ritemi ne zgjidhim me partnerin pastaj në të ardhmen tonë. Dhe zakonisht janë karakteristika të prindërve tan që ne duam edhe te partneri jon. Dhe ndonjëherë themi që edhe nusja që ka më duket si nëna ime, domethënë, pra shikoj. Po nusën këtë gjë e tharon, po prit mos si më ngjat. Por faktike janë pikërisht këto gjë që e nxisin atë xhelozinë e fëmijëve që bëhen dhe këto veprimet. Mos harojmë pastaj edhe moshën në cilën fëmia ndodhet. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë për shembull moshën aktuale ku ndodhet. Nëse është një fëmijë që i përket moshës 8-9 vjeç, që ka filluar të ketë rëndësi pjesa e shoqërisë tek ai ku i kushtohet më shumë vëmendje pjesës gjinisë maskullore tashmë, nuk kanë më atë shoqërinë midis djemve dhe vajzave, kjo pasaj e si të thuash e frenon pak edhe nuk i duket e përshtatshme,
sepse mendojnë që do të vihet në pozitë nëse kjo puthje ndodh në pranë të shoqërisë së tij, të tij do të vihet në pozitë nga grupi në cilin ai bën pjesë. Pra, është shumë e rëndësishme të kuptojmë edhe momentin kur ne bëjmë një veprim në pranë të fëmijës dhe mënyrën se si e bëjmë. Pra, të kemi mundësi t'i lëmë fëmijës që të ndihet rehat me veten, sepse ndonjëherë duke dashur të shprehim shumë dashuri në vend që të bëjmë mirë e dëmtojmë fëmijën. Pastaj thotë çfarë po i bën mamit. Përmendëm pak më parë që në artikuj të ndryshëm thuhet se jeta seksuale e një çifti me fëmijë të rritur është e planifikuar, pra duket sikur kemi një agent, shënohen ditët e javës dhe bën check kur Genti e ka një kamion. Nuk realizohen gjithmonë. Si mendoni që ndikon kjo tek çifti? Shiko, zakonisht gjithmonë mendohet që është fëmia pengesa. Unë do të thosha që nuk është e vërtetë dhe të rriturit e kanë të vështirë ta pranojnë sepse kanë ca prioritete në jetë. Fillojnë i japin prioritet karrierës, punës, duan disa të ardhura më shumë për familjen dhe koha që kanë në dispozicion për njëri tjetrin, për familjen në tërësi, për hapësirën që duhet i lënë bashortes ose bashortit fëmijëve, fillon edhe ngushtohet sepse ti i ke vënë ca prioritete dhe i ke dhënë më shumë hapësirë atij prioriteti. Si e bën ju gjend? Do më lejoni të shpjegoj se çfarë ndodh në shtëpinë tonë kur shikohet një puntat Netflix. Fjalia bëje pak pauzë është 60 herë brenda një puntate. Pra ti nis ta shikosh një film këtë javë dhe babi dua ujë, mami kjo, bëje pak pauzë aty. Pra dhe pasi flet gjithë shtëpia, është momenti që mua afrohet macja, pra del macja nga shefshëror nga poshtë divanit dhe më afrohet, pra një ka një moment që flet shtëpia, flet shtëpia e quaj un, i cili zgjat vetëm 4 minuta, e kupton se pastaj jemi ne për për varje kokën, sepse duhet zgjohemi shpejt. Por në këtë moshë unë do thoja që mirë do ishte kush ka mend t'i bëjë të rinj fëmijët, sepse vjen një moshë, po themi mosha ime apo mosha jonë që ke dëshirë ta shijosh jetën më shumë, edhe marrëdhënia intime shijohet më shumë, edhe daljet dhe shëtitjet edhe çdo gjë shijohet më shumë. Ke ca mundësi më shumë. Ke ca mundësi më shumë edhe financiare, edhe pra është vjen një moment që ti e sheh që në këtë moshë ke më shumë dëshirë të merresh me veten. Po duke i pasur fëmijët e vegjël të mundsi nuk e ke dhe kjo fillon sjell mbi vendosje të gjërave të cilat duan bër. Pra, unë nuk po them që është detyrim, po marrëdhënia intime. Absolutisht. Marrëdhënia intime, pra raporti. Duhet të lëm pas dorë dhe jo. Jo vetëm zgjidhje, po mund ta mos ma keq kuptoni, është gati një detyrim që duhet bër për ta mbajtur gjallë jetën e një çifti, sepse sigurisht pasaj do sjellë probleme të tjera. Tërsisht dakord me ty. Pra, por pasja e fëmijëve të vegjël, pra pasja e fëmijëve të cilët ka nevojët e tyre sepse ashtu janë fëmijët, ose janë fëmijët tanë tillë, po janë gjithë fëmijët në gjithë botën. Po duan kurset, po duan daljen, po duan weekendi, dedikohet atyre, po meriçojnë qendra tregtare, po kinemaja. Pra kjo është kohë që ne ja japim atyre. Dhe nuk kemi mundësi për t'ia dhënë ai shumë vetes tonë. Po orare tashmë janë limituar. Është interesant dhe në një radio në Itali tregonte për një aplikacion të ri që kishin bërë ata atje, pak avangard do thosha unë, sepse lidhte familje me njëra tjetrën që të shkonin me pushime bashk. Familje që kishin fëmijë të njëjtave mosha. Pra, si thua, çiftoheshe me këtë familjen tjetër, ti ke dy fëmijë, ata kanë dy fëmijë apo tre fëmijë. Është fitore më. Dhe në këtë mënyrë thoshin sepse shkon me kalamaj diku dhe jemi kalamaj gjithkohës. Edhe ata mërziten, edhe ti mërzitesh, dhe është mirë italianët po bëjnë këtë gjë që kalamajt luajnë bashk, ndërkohë që sepse dëshirat e të rriturit nuk janë të ngjashme me dëshirat e fëmijës. Dhe sa herë që jemi me pushime, prindrit më shumë lodhen sesa pushojnë, sidomos kur i kanë fëmijët e vegjël, por për të qëndruar pak asaj që vërtet kemi shumë pak kohë në dispozicion kur fëmijët janë të vegjël, por vjen një moment që ata rriten, largohen nga shtëpia dhe aty kthehet e gjithë koha në dispozicion për të shijuar intimitetin me partneren. Çka kohë të vi kur jemi akoma në këmbë. Genti po ju kanë ndihmuar prindrit ose të afërmit, i keni përdorur si një zgjidhje për intimitetin? Shumë prindrit më kanë ndihmuar shumë, po ja për rastin në një shfaqje që ne bëm në Ulqinë dhe aktorëve, kolegëve tani ja vëmë detyrim që të marrim edhe familjet me vete sepse realisht është një fitore shumë e madhe. Pra kur fëmijët bën bashk, ajo që po thonit ju, kur fëmijët bën bashk, kalojnë më shumë kohë me njëri tjetrin sepse nuk është zgjidhja, babi merr pak iPadin. Pra unë e shoh me miliarda herë këtë zgjidhje, babi merr pak celularin, babi merr pak, pra duam bëjmë një muhabet në shtëpi, zemra merr pak celularin. Pra ta heqim nga skena. Për të krijuar një farë zyre imagjinare apo një ambient imagjinar ku ne të kemi mundësi të flasim gjëra intime, gjëra familjare, gjëra të rriturish, në mund të quaj kështu, probleme tona familjare sepse nuk ka familje që si ka menaxhimi i të ardhurave, menaxhimi i kohës, pra sepse nëse nuk kthehet në një bisedë, definitivisht do kthehet në një sherr.
dhe për ata do jetin pak shumë më i fortë. Ja përvoja kur flet. Po jo, pa diskutim do kthehet një herë sepse nëse ti ke vetëm 13 sekonda për të biseduar një gjë e cila kërkon paktën 5 minuta, 10 minuta, definitivisht do ngrihet zëri, do fillojë të ndryshohet toni dhe automatikisht nga një bisedë do kthehet në një ligjërat të drejtë, kupton, ku ti gati e detyron tjetrin dhe sigurisht unë se po ngjaj kështu si njëri i përsosur, unë mundohem shumë t'i evitoj këto gjëra. Mundohem ta evitoj shumë ngritjen e zërit, e kupton, ulurinë, mundohem të sqaroj, të kuptojm, por kur mungon koha, nuk është kollaj për ta bërë. Pra, sepse ata duan çdo gjë shpejt, fëmijët e duan tani, e duan çdo gjë shpejt, e duan tani dhe duan që ti ta kryesh pa asnjë lloj diskutimi, sepse ashtu është bot kuptimi i tyre. Në bukur. Dhe është nuk është e lehtë. Ndihma e prindërve është shumë e madhe. E përkëdhet bashkëshortë në sy të fëmijëve, ndoshta le të shërbejë kjo edhe si një këshill për ata që na dëgjojnë, edhe kanë ascensor. Shikoj, fati i madh që kemi marrë një shtëpi në kat 8 dhe kemi më shumë kohë në ascensor. Sa ngjitemi larg. Është keni dhomë me çelës? Dhomën e kemi me çelës. Tre gota sekrete. Por nuk është çelësi pengesa. Pra gjithmonë do të shikoj. Fëmia që thyen derën. Nëse i bie dikush derën gjatë gjithkohës, hape. Nga njëherë më vjen përqesh sepse shumë shtëpia në Tiranë, tash paktën në Tiranë kanë dy banjo. Po si ka mundësi më bërt? Sa futesh në banjo më bërt? Sa futesh në banjo do bjerë dera. Hape. Po. Domthonë deri para se të vendosësh shkoje ti në banjo është gjithçka qetësi, ja gjithë secili duket për punën e veta. Pra për ta gjetur këtë intimitet duhet edhe pak, le të themi, nuhatje. Pra duhet ta kuptosh se si është energjia gjithë shtëpisë, pra si po qarkullohet gjithë gjëja. Po gjen po mirë, të kanë zënë ndonjëherë mat fëmijët? Jo, të them të drejtën jo, sepse kujdesemi shumë. Nëse mund të pyes, aja, lidhur me këtë, sepse duket sikur un kam lexuar që thonë që mund të duket sikur është mungesë spontaniteti, por që të planifikosh një dark çdo javë, po them, po quajm kështu, për shkakun që të martat, pa një date night. Po, të martat e tilla dhe ti mundesh nëse punon për këtë gjë, s'ka asgjë të keqe thon ata, sepse okay, e dim, nuk është e rastësishme, nuk është si në filma që ndodhi. Oh, por ti mund të krijosh të kohë me partnerin. Kjo është e vërtet. Në rastin konkret, familjet shqiptare kanë një fat shumë të madh që kanë përkraje prindrit e tyre, nëse i kanë në gjendje, kuptohet. Pra kanë gjithmonë një tafërm tek i cili mbështetet, kanë besim për të lënë fëmijët, sepse përsëri është një çështje besimi dhe lënia e fëmijës në kujdestari të dikujt, aq më tepër që ai duhet të jetë i aftë për të kujdesur për ta, për aq orsa ti ke vendosur që të mungosh në atë moment në shtëpinë tënde. Dhe patjetër që është një gjë shumë e mirë të bësh planifikime të tilla, sepse shtyn marrëdhënien në çift, i jep diçka të re, e nxit, se në shumicën e rasteve kuptohet sikur marrëdhënia fillon dhe venitet në rastin kur mungon ajo që ne quajmë intimiteti i partnerëve. Por rutina e ditës, marrëdhëniet familjare, problematikat që lindin dhe në momentin që ti je me fëmijë, nuk e lën këtë marrëdhënie që të venitet ashtu siç mendohet, sepse ti gjatë gjithë kohës je duke luftuar me veten, sidomos për të përfituar ato gjëra që ti ke planifikuar për t'i bërë dhe për t'i arritur. Kështu që nuk mendoj se ka ndonjë gjë të keqe. Unë do të thosha që kjo është një gjë shumë e mirë që të gjithë çiftet duhet ta bëjnë, duhet ta mendojnë sepse ka të bëjë me marrëdhënien e tyre. Pra her pas here duhet ta shohim veten siç e kanë parë dikur, pa prezencën e fëmijëve, por qoftë edhe të sqarojnë disa gjëra që akumulohen me kalimin e kohës midis marrëdhënies në çift dhe janë shumë të nevojshme bisedat midis partnerëve, edhe për të qartësuar. Ne sot e dim që kemi patjetër ngatresa nga më të mundshmet që duken sikur janë të vogla, por që në duke nisin si të vogla, pastaj agravohen. Asnjëri nuk ka një familje perfekte, sepse po të kishte nuk do të kishin problematika. Gjithmonë kemi ndërhyrje të familjarëve në marrëdhënien e çiftit, personave të jashtëm, gjë që ndonjëherë duket sikur janë të sheshuara, por kur çifti është vetëm fillon dhe e kupton fare mirë që ajo duhet folur, duhet komunikuar, që marrëdhënia pasaj të vazhdoj natyrshëm. Për aq kohë sa ne nuk e vazhdojmë komunikimin, pra e mbyllim veten brenda vetes tonë dhe në çdo moment i vendosim fajin njëri tjetrit se ti nuk je në gjendje të reagosh, atëherë marrëdhënia patjetër që do të ketë ato lëvizjet e veta. Mos them që shkojmë drejt asaj pasaj që quhet pjesa e divorcit, ku ajo ka pasoja akoma dhe më të rënda, sepse në mes janë edhe fëmijët dhe jo vetëm partnerët me njëri tjetrin. Ata janë viktimat e vërteta, po.
Mirë. Është temë interesante, pra, konkluzioni i bisedës është gjyshrit mundsojnë marrëdhënie intime për mira çifte në Bashkë Shqipërinë. Faleminderit. Sa miq janë, domethënë gjyshet janë Chelsea. Përgjigjes për këtë, shumë faleminderit për kohën sot mëngjes. Mjeka psikologe Ariana Muçaj, gjithashtu Gentian Senelaj. Faleminderit. Aktori i njohur, shumë faleminderit për kohën. Kthehemi mbas pak në Wake Up me më shumë.